Open your eyes, open your mind. We are the wings. Wings, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Wings, with a smile you can enchant. You light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Open your eyes, open your mind. We are the wings. It's a magic night. The sky is all blazing. New adventures are calling for us. Join the wings. We can ride the cloud. No time for hesitating. Bring color to the world with your imagination. Wings, love, forever and ever. Wings, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Wings, with a smile you can enchant. You light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Wings, you magical wings. Among the stars you are wings. A mystical light of fire under the sign of wings. Në serinë e shkuar, Leila i çoi zanat dhe specialistët nën tokë për të gjetur piksat, por ata u sulmuan nga përbinçat. Ishte një betejë e tmerrshme. Ndërkohë Stella dhe Brendoni ran poshtë në errësirë. Mbahu dhe pak, Leila! Kjo është vulgare! Prit sa ta hesh këtë! Fytyra ime! Skaj, fytyra ime, të lutem! Qetësohu tani. Hë? Qetësohu, Blum, unë thjesht doja ta falenderoja. Faleminderit. Si po ndjesh? A je më mirë? Tani jam shumë më mirë, po për të tjerët. Skaj, shpejt! Brendoni dhe Stella ranë në këtë grup. Ku? Atje poshtë. Por Stella nuk fluturon dot. Unë nuk mund ta bëj, jam akoma shumë e dobët. Leila, mendon se arrin të më çosh poshtë? Jo, nuk mund të fluturoj ende. Duhet të gjejmë rrugën për të shkuar poshtë. Dhe shpejt. Do merrem unë me këtë. Hë? Vazhdo të shpresosh, Blum. Ja çfarë ka ngelur nga përbindçi. Brendon! Stella, Brendon! O jo, Skaj, nuk janë këtu. Kjo do të thotë se janë ende gjallë. Hej, shikoni! Ja ku janë? Stella! Brendon! Sa keq, që nganë vetëm gur. O zot, çfarë ka atje? Hej, është një lum i nëndeshëm. Oh, mos, duhet të kanë rënë këtu. Stella, Pau! Brendon! Brendon, bëj diçka! Pau, fort! Stella! Kapa! Po su shqetëso dhe e kaloj! Mo janë prishur flokët dhe kam pirë gjysmën e lumit.
Po të paktën është ujë që buron Ramali. Nuk mendoj se mund të duroj dot dhe shumë. Brandon, bahu! A mund të transformohesh? Jo, ende jo! Nuk kemi mënyrë tjetër. Mos më lësha, Brandon! Stella! Mos u shqetëso, Tekna. Faragonda dhe Saladini kanë zgjedhur ekipin më të mirë. E di që logjikisht është e saktë, por nuk e di pse jam e shqetësuar. Unë kam besim të plot te Sky dhe Brandoni. Ai ka besim të plot te Sky dhe Brandon. Kanë zgjedhur ekipin më të mirë. Më falë, Riven, se pash që isha aty. Mund të ndodh. Doja të thoja, mendova se do t'ishe me muzën. Ë? Çfarë? Pse? Edhe ajo është shumë e shqetësuar. Më falë, Riven, nuk doja të shqetësoja, vetëm se... Jo, do t'i iki unë. Kam diçka për të bërë. Stella! O, mos! Stella! Ka veturën time! Bau! Përse është ka që fort kjo rrymë? Duhet të ketë në një vorbur! Brandon! Po, Mos e lësha dorën time, çfarë do që të ndodh? të premtoj! Bau! Atëherë, çfarë do të bëjmë tani? E po unë për veten time do të filloj të notoj. Ej, Blum, prit! Ha? Stella dhe Brandon janë në rrezik dhe nuk mund t'i lëm. Nuk e di, Blum, ndoshta ky lumi ka lidhje me atë që më nxori mua jashtë. Për çdo rast ata do të jenë të sigurt. Leila ka të drejtë. Erdhëm kohë deri këtu atëherë. Vë bast se tani ata do të jenë në lugin. Mirë atëherë. Kthehemi dhe ne në sipërfaqe dhe bashkohemi bashkë me ta. Asu nuk duan t'i lëm Stellën dhe Brandonin, por nuk kemi kohë. Piksit janë në rrezik. Ata mund të kujdesen për veten. Ata do të arrijnë të kthehen. Ne përfundojmë misionin. Le të vazhdojmë. Kaq të rinj dhe të dashuruar. As është bukur. Kush jeni ju? Çfarë? Hej, e njeni kristalin tuaj? Më ul poshtë, unë mund të eci vetë. Qetëso, je përpjekur 3 herë të shpëtosh. Brandon, mos vall, kemi humbur. Bau, Stella, prit dhe 1 minutë. Shikoj kristalet atje. Këto kohët e fundit kanë qenë në ngjyrën blu në jeshile. Kjo do të thotë se këtu nën tokë do të ndodhë diçka e rëndësishme. Në nën tokë? Ky është qyteti juaj? Ç'lidhje kanë kristalet me këtë? Shikoni, kur lindet ju secili ka një kristal të veçantë. Ngjyra e kristalit tregon se çfarë do të ndodhë në... Do ta qepësh gojën!
Mjaft tani me këto gjepura për kristalin. Askush tjetër nuk I beson këto gjëra. E dia, Brukto nuk ka qenë për herë I tillë. Ai ka pasur një të dashur që quhet Ish. Por ai e la shumë keq. Ish kreti djalë. E dashura e tij ishte shumë e mirë, po jo aq e mirë sa e imja. Jo, mos fillo përsëri. Nuk dua të dëgjoj për princeshën. E kupton do ti kokbosh? Vazhdo me këtë punë dhe nuk do të martohesh as me një bretkos me një sy. Pra, ti nuk je I fejuar me princeshën? Unë ndëroj çdo natë për të. Ajo është e pastër si një lumi në ndeshëm, elegante si një alabastër dhe shkëlqen si floriri. Shumë shpejt do ta shikoni pallatin e saj mbretëror. Shikoni! Stella! Hey, Stella, si je? Si po ndihesh, Stella? Duke shumë e zbet. O, Zot, çfarë ka fytyra ime? Si jam ndier kur kaq keq në gjithë jetën time? Jo, por jam shumë e lodhur. Do ma sjellësh pak atë çajnikun, ka ujë brenda. Mos u shqetëso, nuk do të bëj keq. Ti je një zan apo jo? Përse mos ta ka gjurgisht yt magjik këtë? Jo, e dija që ishe zan sapo të pash, kur kishe kapur me aq ëmbëlsi dorën e të dashurit tënd. Faleminderit. Tani çoje prap atje ku ishte, të lutem. Ti ke fuqinë e diellit, yjeve dhe hënës. Magjia jonë është e kundërta. Jo! Çfarë po bën? Çfarë po këtu ishte? Mere, këtu e do princesha, kështu. Wow, kjo princesha juaj do t'jetë e veçantë. Oh, ajo është shumë e bukur. Do ta prezantoj pas pak. Çfarë do ti? Asgjë. Nuk jam e shqetësuar. Jo, por nëse do të kisha ikur unë, tani do të isha kthyer. Oh. E pabesueshme, ngjajnë shumë me njëri tjetrin. Eja lart. Faleminderit. E dini, princesha duhet të zgjedh një burr. Unë dua t'i fitoj zemrën, por jam I bindur se me këto lule do kem sukses. Ja ku po vjen. Do gati. Gëzou! Për ulu. Princesha Mentia, sponsusi në shërbimin tuaj. Këta janë trëndafilat e umnerës. I mblodha posaçërisht për ju. Sa të bukura janë! Sa herë të mirë që kanë. Faleminderit, sponsus. Hey! Unë që n'ka vyshkur një petale. Ti më shkënjeve, sponsus. Por mua më vjen keq. Nuk e pash. Unë... Ti po ma unë kohën kot! Këta janë miqtanë, Po, kjo është Stella. Është një O, zanë. zot! Sa vesh e shpifor? Po, faleminderit dhe ajo gjëja që ke veshur Mbyllë, thirr. Stella. Dhe ky është Brandoni, I dashuri I saj. S'mund ta besoj.
Ke ti pare kaq të bukura dhe në harmoni. E po, me gjithë modestin që kam, Fytyra jote është e përsosur. princesh, po më bëni të skuqëm, por e keni syri të pret. Jo, princesha, të lutem, jo. Brandon, ti do të bëhesh buri im. Ha? Kemi orë të tëra që po ecim. Mos kemi humbur? Mua më kujtohet kjo rrugë. Sa keq, ata të tre janë vetëm fare. Ndoshta do të kishin nevojë për pak shoqëri. Hej, akoma këtu ti. I fejuari im më kushton vetëm mua vëmendje. Ik tani. Nuk i ke pa Brandonin. Stella, s'ka gjë, vetëm dilë sa më shpejt në sipërfaqe. Ti nuk mund të mbijetosh këtu. E shikon? I dashuri im është dakord me mua. Kuptoje, vajzë e diellit, nuk matesh dot me mua ti. Forca, Stella, duhet të ngjitesh lart. Jo, kur, a më dëgjon kur? Nuk do të martohem me ty, o përbindesh që banon në shpellë. Ky fron është për ty, i dashurim. E gjeta princin tim. Ha? Por unë jam i huaj. Shiko, këtu në nën tokë është traditë që princesha mund të zgjedh këtë doj për burr, kupton? Dërsa mua më duket si makth. Brandon, ti e dashuria ime vërtet. Jo, mos mua afro. Dgjoj, unë dua Stellën, a nuk e kupton? Sa më pëlqen një burr i fortë dhe i ashpër. Do të bësh një mbret i mirë pasi të hipësh në atë fron. Hajde shpirt. Ti nuk mund të martohesh me mua, unë s'jam përbindësh. Po këtu në nën tokë, dëshirat e mia janë ligj. Forca, Brandon, do jemi bashkë për gjithnjë. Jo, kjo s'do të ndodhi kur. Vërtet nuk më do mua? Për mua është vetëm Stella. E po mirë, roje! Silleni Stellën sërish në kështjell. Po, madhëri. Tani po flet si duhet. Mos e lejoni që të ngjitet lart. Ajo nuk do duroj shumë këtu poshtë. Jo! Ti s'mund ta bësh këtë. Sigurisht që po. Sidoqoftë ti mund të ndryshosh mendje. Në rregull, do të martohem me ty. Sa tingulli mrekullueshëm. Është mrekulli. Muzës do t'i kishte pëlqyer shumë të ishte këtu, apo jo? Po, kjo është muzikë për veshët e mi. Ha? Oh jo, për pinca të tjerë! Pak dritë dielli dhe do jeme bukur sërish. Stella Magic Wings! Wings flash, Stella, Stella, Stella. Ray of light is magic. Rising sun. Wow! Zana Stella u kthye. Rum, mund të transformohesh? Më vjen keq, duhet të pushoj dhe pa. Edhe unë, s'do mundemi të luftojmë kundër tyre. Është një shpellë. Mlum,
Fërbinqa! Jo, nuk ka që drica të rriten! Bahuni! Unë kam të gjithë dritën që ju duhet! Stella! Ma lini mua këtë punë! Shikojni farat! Hë? Punë e bukur, Stella! Ata u tallën me ushtarët e mi! Thellësi! Dridhu nga fjalët e mia! Dridhu! Duket si tërmet! Çfarë do bëjmë? Nga kjo anë shpejt! Nga kjo anë! Më puth, më jep një të puthor, më puth. Në episodin e ardhshëm të klubit të Wingsave, Blumit e të tjerët do të arrijnë në kështjellën e nënvershme, por mes tyre dhe Piksave ndodhen triksat e këqija, të cilat janë bërë më të fuqishme se kur.